Mirëmbrëma. Të gjitha qeveritë shqiptare që nga rrëzimi i komunizmit kanë shpallur Shtetet e Bashkuara të Amerikës si partner strategjik. Gjatë tyre 25 viteve në marrëdhëniet mes dy vendeve ka rrjedhur shumë ujë. Janë ndruar qeveri, kryeministra, president, ambasador. Por është një njerëz që njihet për marrëdhënie të forta dhe konstante me Shqipërinë. Është mik me të gjithë kryeministrat, është mik me liderët e opozitës. Janë cilësitë individuale të këtij individi apo është suksesi që ka shoqëruar ndërmarrjet e tij në Shqipëri që e bën këtë person disi të veçantë? Sot ai ndodhet në Shqipëri për të ndjekur projektet e Fondacionit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit. Është fondacioni më i madh në rajon me një buxhet për $184 milion. Paraendësi i këtij fondacioni ka qenë Fondi Shqiptaro-Amerikan. Kur ky person ka mbritur në Shqipëri 25 vite më parë, ka gjetur vetëm një restorant për të qenë, 2 apo 3 vende ku mund të paguajë me karta krediti dhe në rrugët automobilistike më shumë bagti se sa makina. Për fondin që ai ka drejtuar, kanë fjalë të mira të gjithë. Opozita dhe pozita, biznesi dhe media, cili ka qenë çelësi magjik që bëri të mundur mes 10 projektesh suksesin e Bankës Amerikane, shoqërive të sigurimit, aeroportit dhe kartave dhe pasaportave biometrike. Kush është njeriu partner strategjik i të gjithë kryeministrave në Shqipëri? Michael Granoff, mirë se erdhe në emisionin Përballë. Thank you for having me, Lutfi. Si është jesh partner strategjik me të gjithë kryeministrat e këtij vendi? Well, you know, one of the things that I found nga gjërat që unë kam parë gjatë gjithë këtyre viteve që normalisht kryeministrat kanë personalitetet veçanta, individuale dhe janë shumë të ndryshëm në shumë mënyra të ndryshme. Por ata ndajnë disa gjëra të përbashkëta me njëri tjetrin. Dhe ndërkohë që Shqipëria është një vend shumë i politizuar, kam vënë re që çdo kryeminist me të cilin kam punuar ka mirëpritur ndihmën tonë, ka dashur të jetë partner i mirë me ne, ka mbështetur fondin dhe pastaj fondacionin dhe veprimtaritë e tyre pa përjashtime. Kështu që është një observim interesant që shumë njerëz këtu që shohin politikën nuk arrin ta imagjinojnë, por ama kjo ka qenë përvoja ime me kaq shumë kryeministra në më shumë se 2 dekada. Fondi Shqiptar-Amerikan ka qenë një histori suksesi me sektorin bankar, me sigurimin, me aeroportin e Tiranës, me pasaportet e kartat biometrike. Dhe është një trashëgimi për tu patur lakmi. Çfarë ju bën ju të besoni që i njëjti sukses do ta shoqërojë edhe fondacionin? Për shikuesit, fondi nuk i ka mbyllur aktivitetet e veta dhe tashmë fondet e siguruara nga investimet që ka bërë në Shqipëri i kanë kaluar fondacionit për cilën do të flasim në minutën mbijim. Well, if you think about what were the elements of success shihni se cilat ishin elementet e suksesit për fondin, ajo që u munduam të bënim është që të siguroheshim që vlera jonë të ishte konstante, që të kishim një mënyrë të bërit biznes që nuk ndryshonte, që njerëzit mund të besonin që kur merreshin me ne, ato kishin pritshmëri të sakta, standardet tona ishin të larta, por ama të gjithë kuptonin se cilat ishin këto standarde. Dhe në të njëjtën kohë ne kishim nevojë të ndryshonim gjatë gjithë kohës. Kjo nuk është e thjeshtë, sepse njerëzve nuk u besojnë, nuk i pëlqejnë kur gjërat nuk ndryshojnë dhe njerëzit nuk janë shumë të rehatuar me diçka që nuk është e sigurt. Dhe por ama që të jesh suksesshëm në një kohë të gjatë duhet të kombinosh të dyja. Sistemi vlerave duhet jetë i pandryshuar dhe duhet të përshtatet gjatë gjithë kohës. Dhe nëse hedh syt prapa në suksesin e fondit dhe nëse shohim se cilat janë elementet strategjike të suksesit, ishin këto 2 gjëra. Dhe kjo dhe prandaj kur pyet për fondacionin dhe cila është mundësia që fondacioni të ketë të njëjtin sukses, është sepse ne i qasemi në të njëjtën mënyrë. Vlerat tona nuk kanë ndryshuar. Ne duhet të përshtatemi dhe po bëjmë gjëra sot me fondacionin që besoj i mahnisin njerëzit dhe që nuk janë bërë më parë në Shqipëri dhe shpresoj që nëse flasim përsëri në disa vite të kemi edhe gjëra të tjera që ne nuk po i bëjmë sot. Koha që po jetojmë, nëse ka një mënyrë përbashkët është
pa parashikueshmëria. Në këtë sens, sa i sigurt jeni që pavarësisht përvojës me fondin, fondacioni do të ketë të njëjtën ecuri? Well, you're right. Keni të drejtë faktikisht, në faktin që ne e dim që kemi gjëra që mund të kontrollojmë dhe e dim që ka gjëra që nuk i kontrollojmë dot. Mund të kontrollojmë vlerat tona, patjetër, mund të kontrollojmë sjelljen tonë, mënyrën se si marrim vendime, mund të kontrollojmë njerëzit dhe se si punojmë ata. Por apa gjërat e jashtme në botë do na ndikojnë edhe ne, kështu që tek me fondin kishim skemat piramidale dhe luftën e shumë gjëra të tjera, të cilat nuk i prisnim patjetër dhe me të cilat duhet të përballeshim. Kështu që keni të drejtë, un kam shumë besim që do të kemi mundësi të bëjmë të japim kontribut të shumë të mirë në Shqipëri me fondacionin gjatë viteve të vazhdim. Jam i sigurt që do të përballemi me ato që unë i quaj gjërat e jashtme që na ndikojnë dhe që nuk i kontrollojmë dot dhe që nuk i prisnim, që patjetër do na sfidojnë dhe do na detyrojnë në një farë mënyrë të trajtojmë ato në mënyrën më të mirë që kemi mundësi. Nuk ndryshojmë gabimtari të tjera në këtë mënyrë dhe keni të drejtë. Ne jetojmë në një botë me shumë zhurmë, një botë që ndryshon dhe keni të drejtë, nuk besoj se kjo do të ndryshojë. Henry Ford ka thënë që nëse do të pyesja njerëzit se çfarë donin, a do të kërkonin kuaj më të shpejt. Ai u dhuroi automobilat. Edhe fondi në një farë mënyre i ofroi shqiptarëve një gjë që nuk e kishte menduar që do të duaj në punën e përditshme apo qoftë edhe biznesin, për shembull kartat e kreditit. Fondacioni do të ketë surpriza për shqiptarët? Së pare duhet të them që nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë atë citim nga Henry Ford dhe u ta përdor këtë citim sepse më pëlqen me të vërtetë. Sepse besoj që ilustron me të vërtet një pikë shumë të rëndësishme. Është e vështirë të shohësh pas cepave, është e vështirë të shohësh me largëpamësi, por kjo është sfida që kemi. Dhe besoj se nëse shohim gjërat që ka bërë fondacioni deri tani, mund të themi që ato nuk përfaqësojnë kuaj më të shpejt, por faktikisht makinat të reja. Në që sot ju thoja që 4 ose 5 vite pasi ishte hapur fondacioni do të kishim programe në arsim që ndikojnë në qindra mijëra fëmijë shqiptarë çdo vit, do të thoshit se si do ta bënin diçka të tillë. Në qoftë se do t'ju thoja se do të mund të transformonim zonat e qendrave të 7 ose 8 qyteteve më të mëdha në Shqipëri dhe të ndryshonin mënyrën se si njerëzit i qaseshin atyre dhe i perceptonin ato edhe pazarin e ri këtu në Tiranë, mbase do të thonit që nuk e di se si mund të arrije diçka e tillë. Në fakt po flisni për disa projekte, pazari i ri në Tiranë, pazari i Korçës, pazari në Shkodër. Edhe mund të ketë plot shikues që do të habiten, sepse kur shikojnë lajmet shohin që janë vetëm punë të ose shiten si punë vetëm të qeverisë së bashkisë. Si ndiheni përballë këtij informacioni? Rasti i Vlorës. The case in Vlora, for example. Ju ishit disa ditë më parë. Nga mëngjesi deri në darkë, lajmet ishin vetëm kryeministri dhe rilindja e qendrës historike të Vlorës. Dhe një gazetare, duke kërkuar lajmet, tha, po njeriu që ka dhënë parat ku është. Një nga realitetet e këtyre lloj projekteve është se ato mund të bëhen vetëm në partneritet. Realiteti është që fondacioni nuk i bën dot të projektet i vetëm. Partners don't hide partners. Partnerët nuk i fshehin. Partners do not hide their partners, right? I don't feel very hidden. Nuk më duket vetja shumë i fshehur, të them të drejtën. Dhe e kuptoj se si mendojnë politikanët dhe se si punojnë politikanët. Dhe pikpamja ime në këtë kuadër është kur politikanët bëjnë gjëra që ne mendojmë se janë të mira për Shqipërinë, ku ne mund të bashkëpunojmë, unë nuk kam asnjë lloj problemi që të ndaj vëmendjen me ta.
ose që ata të marrin vëmendjen për gjëra të tilla. Dhe kur nuk jemi dakord, mund të mos vijmë dakord dhe secili shkon në rrugë të vet. Por është e rëndësishme që të krijohet një partneritet për të bërë diçka të tillë. Dhe në rastin e Vlorës nuk duhet të ishte një partneritet vetëm me qeverisjen kombëtare, por gjithashtu edhe me bashkinë dhe me kryebashkiakun. Dhe pak të partneritet programi nuk do të kishte mundësi të ishte i suksesshëm. Kështu që unë punoj fort, ne punojmë shumë fuqishëm që ti krijojmë të partneritete dhe që të sigurohemi që ne jemi partnerë të mirë. Është interesante që kryeministri dëshiron të punojë me ne. Ai ka zgjedhjet e veta, mund ta bëjë vetëm, mund ta bëjë në një mënyrë tjetër, ai dëshiron të punojë me ne. Pse do të punoj me ne? Sepse ai e di që standardet tona janë shumë të larta, që ne kemi më shumë se sa thjesht qëllime të mira, që i kanë shumë donatorë normalisht, por ne do të ekzekutojmë, do të zbatojmë. Kështu që unë nuk kam problem me vëmendjen që duan politikanët. Arsye që e shtrova është sepse bëhen lajme me prerjen e shiritave dhe kthehet në një debat të politikës së brendshme që kjo nuk është e juaja, kjo ka qenë ide e fondit, ne kemi nisur ne, ju thjesht po prisni shiritë e tjerë. Po ndoshta kjo gjë juve nuk ju bezdis. Pyetja ime ka të bëjë me pothuajse 30 projekte shumë ambicioze të fondacionit të ndara në 3 fusha. Arsimi dhe leadershipi, biznesi dhe trashëgimia kulturore. Janë të gjithë këto projekte të arritshme? Disa duken shumë ambicioze. Dhe nëse do të vija bas, do të thoya që nuk mund të ketë sukses projekti Lead Albania, përgatitja e elitës së re, sepse jeni dëshmitar, 25 vjet gjëja që kanë ndryshuar me më shumë vështirësi në këtë vend është elita politike. So your question has a couple of parts. Pyetja juaj ka dy pjesë faktikisht. Dhe besoj se jemi një organizatë humane, patjetër. Kështu që patjetër që do të bëjmë gabime. Kjo është e padyshimit. A do të funksionojë gjithçka siç kemi planifikuar ne? Kjo veprimtari nuk është e ndryshme nga veprimtaritë e tjera aktive, kështu që ne do të bëjmë gabimet tona. Dhe unë dua të sigurohem që ne i kuptojmë këto gabime dhe që nuk i bëjmë të njëjtat gabime përsëri dhe që ne përgjigjemi dhe reagojmë shumë shpejt kur gjërat nuk shkojnë siç planifikojmë ne. Por kam besim që ne do të bëjmë progres shumë të mirë në secilën nga këto fusha. Ne kemi një themel të mirë për to, besoj unë. Kështu që kam shumë besim në aftësinë tonë që t'i lëvizim nismat përpara. Por në të njëjtën kohë jam modest ose e kuptoj që normalisht do të bëjmë gabime dhe që duhet të flasim me njerëzit çfarë po bëjmë dhe pse dhe të sigurohemi që ata ta kuptojnë këtë dhe besoj se nëse bëjmë diçka të tillë do të jemi në projektet për të thënë se cili është projekti që ju e keni më për zemër apo më dobësi, ju thoni që janë si fëmijët. Por unë po insistoj në këtë pyetje duke u nisur nga 30 projektet e shpallura publikisht. Cili është projekti që ndjeni që dëshironi vërtet ta shikoni të përfunduar një orë më parë? Një projekt që ju keni dobësi për ta parë realisht të implementuar. So the answer that I usually give about it's hard to përgjigja që zakonisht them është që është e vështirë të kesh një fëmijë të preferuar dhe besoj se kjo është e vërtetë edhe në këtë rast. Por do t'ju them që në qoftë se bëjmë një haprapë dhe themi cili faktor i vetëm do të ketë ndikimin më të madh në të ardhmen e Shqipërisë është ajo që ndodh me fëmijët tanë. Nëse ne jemi të suksesshëm për t'i dhënë mundësitë dhe aftësitë për të përmirësuar jetët e tyre,
create the kind of country they'd like to see, dhe për të krijuar vendin që ata duan të kenë, we will have the largest effect on them. ne do të kemi efektin më të madh në Dhe këtë në këto vend. projekte kam So I think parasysh that's probably if you Qoftë force se me and said, më okay, detyroni dhe më there only can be thoni, one mund të ketë vetëm factor një that's gonna have faktor the largest që do të effect. ketë ndikimin më të madh. I think probably like Mendoj any se parent, si çdo prind, we would look at it and say ne the future of the themi country që is e dependent ardhmja on our children. e vendit varet nga fëmijët tanë. kurrikula për fëmijët që të mësojnë njohuritë e biznesit, clean score, për të testuar studentët të ndihen mirë në testet e tyre dhe të ketë transparencë dhe të ndryshojë dhe metodologjia e dhënies së mësimit. Junior achievement in high school, junior achievement K9, 5 vjet projekt, janë të gjitha që fokusohen tek fëmijët, duket që ka një qasje të përgjithshme. Nëse mund t'ju pyes për një projekt tjetër që shkon tek teknicienet e ri dhe ka disa vite që po zbatohet, cili është vlerësimi juaj për rezultatin tashmë të programit Lead Albania? So if you think about programs Nëse mendoni për and the development of programe dhe për zhvillimin e njerëzve në people, you kind vete, of have two choices. në një of the farë way mënyrë you want keni to- you can dy try to mundësi, reach dy as many rrugë. people as you can. Ose mund të prekës të indikosh në sa më shumë njerëz që është e mundur dhe mund të themi që junior achievement është pjesë e kësaj. Kemi patur mundësinë të ndikojmë tek qindra mijëra fëmijë, kjo është shumë e vështirë për të bërë. Nga ana tjetër është e kategoria e zhvillimit të leadershipit. Nëse mund të ndihmojmë me zhvillimin e gjeneratës e brezit tjetër të liderëve në Shqipëri, këta persona do të kenë mundësi të trajtojnë problemet e vendit dhe të krijojnë ndryshim që do të ndikojë të gjithë në mënyrë të rëndësishme. Një nga gjërat që jemi munduar të bëjmë është mos të rishpikim rrotën, siç thonë amerikanët dhe anglezët. Shumë njerëz kanë shpenzuar miliarda dollar me përpjekje filantropike në të gjithë botën. Dhe një nga gjërat që mundohemi të bëjmë është që të shohim modelet më të mira që mund të gjejmë. Dhe në rastin e Lead Albania, Lead Shqipëria, kishim një model dhe ishte programi White House Fellows. Është një program Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ka 30-40 vite që zbatohet, që mundëson personave të ri dhe të rive shumë talentuar dhe inteligjent të kalojnë një vit duke përdoruar nivele shumë më të larta të qeverisjes dhe për të mësuar se mbi të vërtet funksionon qeveria, çfarë duhet që politikat publike të funksionojnë, çfarë duhet për të krijuar politika publike dhe për të sjellë ndryshim. Dhe kështu që menduam që një kontribut që mund të bënim në Shqipëri ishte jo vetëm të formonim pjesën e ardhshëm të liderëve të biznesit, por gjithashtu edhe liderët e politikave publike. Kjo ishte ideja e Lead Albania. Në fillim nuk ishte e qartë si çdo gjë tjetër në pyetjen tuaj që do të funksiononte në Shqipëri diçka e tillë. Kështu që çelësi është që duhen merren këto modele dhe jo thjesht ti zbatosh, por duhet i përshtatës ato për mjedisin vendor. Kështu që nuk ishte e qartë që zyrtarët shumë të lartë të qeverisë shqiptare do të mirëprisnin njerëz që nuk i njihnin në këshillat e tyre më të ngushtë dhe do t'i informonin për ato që po bënin çdo ditë. Nuk e dinim derisa filluam. Ajo që duhet të bënim ne është të rekrutonim dhe të gjenim personat më të talentuar dhe inteligjentë që mund të gjenim dhe të krijonim një nivel besimi tek politikbërësit që këta persona mund të bënin me të vërtet mund të jepnin me vërtet kontribut në punën e tyre dhe pastaj të shohim se si ecën puna. Tashmë jemi tek grupi jon i katërt, kështu që kemi vite përvojë që bëjmë këtë. Dhe me sa duket ministrat në një farë mënyrë konkurrojnë me njëri tjetrin se kush i merr pjesëtarët tanë.
Dhe nuk besoj se mund ta prisnin diçka të tillë kur filluam. Politika nuk ka rëndësi, partia nuk ka rëndësi, ndryshimet politike nuk kanë rëndësi, ndryshimet e ministra nuk kanë rëndësi. Me sa duket, pjesëtarët e programit tonë janë të mirë pritur. Sot hëngra drejt faktikisht me ministrin e punëve të jashtme. Dhe ai po më thoshte se mezi po priste pjesëmarrësin e ri të programit tonë dhe nuk ishte i kënaqur që ai personi që kishte vitin e shkuar nuk do të ishte aty sepse do studionte diku. Kështu që Lida Albania është një shembull se ku po përqendrohemi tek trajnimi, tek formimi i liderëve në këtë kuadër. Dhe normalisht nuk mund të thjesht aplikonim modelin, por do të krijonim një partneritet midis aplikantëve që ne kemi dhe në këtë rast qeverisë. Ne kemi një shprehje shqiptare, halli hallit nuk i ngjan. Nëse marrim një person që nxiton për të shkuar në bankë sepse është dita që do të marrë rrogën e tij, dhe në anë tjetër janë disa persone që kanë aq shumë para dhe kanë një hall tjetër si t'i shpenzojnë ata. Sa e vështirë është për fondacionin për të shpenzuar fondet që ka planifikuar? Pyetja juaj është me të vërtetë interesante. Dhe arsyeja është sepse ilustron një dikotomi thelbësore të filantropisë, që është nevojat janë të pafundme. Ka shumë nevoja në shumë fusha. Nuk mund t'i përmbushësh të gjitha. Qoftë kjo të ushqyesh gjithkë që është i uritur, ose të edukosh, ose të arsimosh gjithkë që ka nevojë. Kështu që nevojat janë të pafundme. Kështu që mund të thuhet që është e thjeshtë të gjesh projekte dhe të shpenzosh para, por në të njëjtën kohë është shumë e vështirë që kjo të bëhet në mënyrë të mirë. Dhe nëse shohim filantropinë në përgjithësi, nuk ka shumë qëllime të mira, shumë njerëz kanë qëllime shumë të mira, por nuk ka dhe aq rezultate të mira faktikisht. Kështu që me sa duket nuk është shumë e thjeshtë të investosh në mënyrë inteligjente ose të shpenzosh në mënyrë inteligjente, sepse duhet të jesh i aftë të ekzekutosh mbi qëllimet tuaja dhe ekzekutimi dhe zbatimi nuk është i thjeshtë në filantropi dhe është po aq e vështirë sa edhe në biznes dhe në qeveri. Është shumë e vështirë të zbatosh, shumë gjëra nuk zbatohen siç edhe e dini. Prandaj pyetja juaj është shumë interesante sepse ka kaq shumë nevoja nga njëra anë në të gjitha fushat e mundshme dhe nga krahu tjetër nuk është e lehtë të bëhen gjërat ashtu siç duhet. Dhe shumë nuk i bëjnë ashtu siç duhet. Filantropinë. Ka një perceptim në Shqipëri për shkak se edhe përvoja në kapitalizëm nuk është shumë e madhe, që njerëzit që kanë para nuk i kanë dhënë ende përgjigje pyetjes sa shumë është shumë. Ka njerëz që kanë para, por nuk kanë dashuri për filantropinë. Kjo është një pyetje interesante sepse filantropia është një ide shumë e mirë konsoliduar në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por me sa duket nuk është dhe aq e mirë konsoliduar në asnjë vend tjetër të botës. Jo vetëm në Shqipëri, në Evropë në përgjithësi, në Azi në përgjithësi, në qoftë se shohim përqindjen e pasurisë që miliarderët në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhurojnë dhe e krahasonin me atë që dhurojnë në Evropë dhe në Azi, do të shihni që është një përqindje shumë e vogël. Ka të bëjë me kohën? Këto janë bilionerë të rinj dhe... Patjetër që ka miliarderë evropian që i kanë pasur paratë e tyre shumë më gjatë se sa Mark Zuckerbergu, ose se sa themeluesit e Apple apo Bill Gates apo ku diun. Është një mendësi, le të themi, dhe shpresoj që mendësia të fillojë të jetë e njëjtë në të gjithë botën, akoma më shumë, por ama është një dinamikë që nuk është përhapur.
Dhe besoj se kjo është e vërtetë edhe për Shqipërinë, por gjithashtu edhe për Evropën në përgjithësi dhe me botën jashtë Shtetet e Bashkuara në përgjithësi. Dhe këta njerëz që kanë, siç thatë ju, ata kanë bërë më shumë para sa që mund të shpenzojnë në jetën e tyre, kanë një mundësi unike që kjo pasuri të punojë. Edhe nëse dëgjoni për shembull mënyrën se si sipërmarrësit amerikanë flasin për filantropinë, ato flasin për filantropinë e sipërmarrjes. Ato duan që paratë e tyre jo fitimpruese të punojnë po aq mirë dhe me aq efikasitet sa dhe paratë e tyre për fitim. Fondi i fitoi paratë, nuk na u dhan paratë. Kështu që ne duam të sigurohemi që kur i përdorim në një mënyrë jo fitimpruese me fondacionet, që paratë të punojnë po aq fuqishëm sa dhe me fondin. Nëse bëjmë diçka të tillë, kemi një shans më të mirë për sukses. Fundit para se të kalojmë në publicitet, kur ju takoni partner, biznesmen shqiptar dhe ju flisni për filantropinë, çfarë ndjeni? Cili është reagimi tipik i tyre kur hapet kjo temë? Duhet t'ju them që zakonisht nuk është një bisedë që e bëj. Përqendrohemi fatikisht me atë që ne bëjmë dhe me partnerët që duhet të kemi për të qenë të suksesshëm. Dhe akoma nuk jemi angazhuar. Shpresoj që të mos largohen dhe mos i trembim. Besoj se kur e shohin se si funksionon ky model, sepse nuk ka pasur akoma modele të suksesshme filantropi në Shqipëri. Shumë donatorë me të thënë të drejtën kanë qëllime shumë të mira, por nuk kanë nivelin e duhur të ekzekutive. Dhe unë shpresoj që me kalimin e kohës, ndërkohë që modeli ynë bëhet më i mirë dhe më i fuqishëm, njerëzit të duan të bashkohen me ne, jo vetëm të pasurit në Shqipëri. Shpresoj që dhe komuniteti shqiptaro-amerikan dhe diaspora atje të jetë interesuar në një farë mënyrë të investojnë me ne. Dhe kemi filluar të bëjmë disa biseda paraprake në këtë kuadër. Kështu shpresoj që modeli ynë t'i inkurajojë njerëzit të marrin pjesë ose me ne, ose me vetë. Granoff, kam një pyetje që do t'ju bëj dhe përgjigjen do ta marr pas momentit publicitar, sepse mund të jetë përgjigje shumë e gjerë, por mund të jetë përgjigje shumë e shkurtër. Jeni më shumë se prej 20 vitesh në Shqipëri, keni punuar me 8 kryeministra, 8 ambasadorë amerikanë, 4 presidentë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, është një udhtim mes dy shekujsh, shekullit 20 dhe 21. Si ka ndryshuar Shqipëria dhe si keni ndryshuar ju në këtë udhtim? Përgjigja me njëherë pas momentit të shkurtër publicitar. Jemi rikthyer në emisionin Përballë në intervistën me Michael Granoff. Pyetja përpara kishte të bënte me udhtimin e zotit Granoff në Shqipëri, një udhtim 20 vjeçar, ku ka kaluar dhe ka parë vendin në faza të ndryshme të zhvillimit të tij. Dhe pyetja ishte sa ka ndryshuar Shqipëria në sytë e zotit Granoff, që është një vizitor i rregullt, dhe sa ka ndryshuar vetë zoti Granoff në këtë udhtim 2 dekada në këtë vend. Mbase pyetja është më e thjeshtë nëse pyetet se çfarë nuk ka ndryshuar, se sa çfarë ka ndryshuar, sepse shumë gjëra kanë ndryshuar në botën tonë gjatë 20 viteve shkuara dhe patjetër shumë gjëra kanë ndryshuar. Politik nuk ka ndryshuar. The Albanian leadership has not changed. The political leadership has not changed. Unë kam jetuar me shumë kryeministër, me shumë president, me shumë ministra të gjitha llojeve dhe besoj se ata kanë ndryshuar me kalimin e kohës. Një nga gjërat më interesante me përvojën time në Shqipëri është se unë kam patur mundësi të shoh një vend që transformohet në një periudhë relativisht e shkurtër. Nëse shohim transformimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, për shembull, është kryer gjatë një periudhe të gjatë kohe.
Dhe megjithëse shqiptarëve duket sikur ndryshimet janë shumë të ngadalta, nëse bëjnë një hap prapa, do të shohim që ndryshimet janë bërë shumë shpejt. Dhe unë kam patur mundësi të shoh kaq shumë ndryshime në shoqëri sa që nuk kam patur, do të kisha mundësi të shija diku. Ju thatë që kur erdha për herë të parë, kishte kaldrëm në fund të pistës në aeroport. Megjithëse ndërkohë që nuk ishte kaldrëm në fund të pistës së avionit në New York. Kështu që shumë gjëra kanë ndryshuar. Nëse hedhë bën një hap prapa, mund të themi që jetët e shumicës së shqiptarëve janë më të mira sot se sa ishin para 20 vitesh, të matura në PBB, në të ardhura, të matura me arsimin, dhe mbase me shumë gjëra tjera. Patjetër, a ka punë për të bërë? Patjetër që ka shumë rrugë përpara nesh dhe ka një rrugë të gjatë përpara gjithë vendeve. Por shoqëria ka ndryshuar në shumë mënyra dhe shqiptarët besoj duhet të jenë krenar me atë që kanë arritur 20 vjet e fundit. Si do të përgjigjet një ciniku që do të thoshte jeta që ka vështirë vetëm 100 vitet e para? Në një mënyrë ose një tjetër kemi personalitetet tona bazë dhe mund të shohim gotën gjysmë boshë ose gjysmë plotë dhe duhet të paramarrësh të dy anët. Nuk mund ta fusësh kokën në rër dhe patjetër që sfida Shqipëria ka plot. Por në të njëjtën kohë vendi ka bërë shumë progres. Shikoni, fondet dhe fondacioni jonë nuk do të kishin patur sukses në qoftë se toka do të ishte e djerë. Mbase nuk do të na kishin ftuar, mbase vendi nuk do të ishte gati. Jo të gjitha fondacionet dhe fondet që janë krijuar në vendet postkomuniste në Evropë kanë ecur kaq mirë. Në disa raste, fondet për shkak të vendimtarive të fondeve ose aktiviteteve ose fondacioneve, por edhe për shkak të vendeve dhe aftësisë së tyre të integrojnë këto lloj vendimtarish. Dhe Shqipëria ishte gati të integrojë në këtë mënyrë. Pjesa e dytë ishte si kam ndryshuar unë. Dhe realiteti është që unë kam mësuar goxha gjatë 20 viteve të shkuara. Kur unë kam marrë për herë të parë në Shqipëri, nuk dija shumë për Shqipërinë. Patjetër që nuk dija shumë se si mund të funksiononin këto lloj projekte zhvillimi. I gjithë koncepti i këtyre fondeve të sipërmarrjeve ishte i ri. Nuk ishte një model të zbatuar më parë, kështu që edhe unë duhet të mësoja ashtu siç mësuan të gjithë njerëzit që punuan me ne, anëtarët e tjerë të bordit dhe qeveria amerikane si mbështetëse e jona që ndryshojnë me kalimin e kohës në këtë kuadër. Kështu që shpresoj që dhe ne kemi ndryshuar se ne duhet të ndryshojmë. Shqipëria ishte nga vendet e fundit që përfitoi ndihmën e Qeverisë së Bashkuara të Amerikës, mos gaboj akti i Kongresit i vitit 1989, Shqipëria ishte nga vendet e fundit, po si ndodhi që Shqipëria nga fundi doli në krye në kuptimin e suksesit? Fondi i Shqipërisë është u krijua i fundit, ishte gjithashtu edhe më i vogli në vlerë absolute, por më i madhi për sa i përket në për kokë, $30 million. $30 million, po, keni të drejtë. Dhe nëse e shohim se cilat ishin elementet e suksesit, pse patëm më tepër suksese shumë nga fondet e tjera, mund t'i ndani këto elemente në dy kategori të mëdha. Çfarë kishte Shqipëria e çfarë kishte fondi? Çfarë kishte Shqipëria? Një nga surprizat e Shqipërisë kur erdha këtu ishte mbështetja e humanitshme dhe ndjenjat për Amerikën që ekzistonin në Shqipëri, që nuk shpjegohet nga pothuajse asnjë faktor që mund të mendoni. Nuk ka shumë shkëmbime ose marrëdhënie ekonomike, por ama shqiptarët dhe amerikanët ndajnë këtë kimi. I'll interrupt you for 1 second. Për dashurinë shqiptare në Amerikës, është një shprehje e një gazetarit të njohur në Shqipëri. Duaj Shqipërinë si shqiptari Amerikën.
Well, obviously, America is a big country. Patjetër që Amerika është vend i madh normalisht. Por besoj se partneriteti midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërisë është një rrugë me dy kahe. Dhe besoj se ka një vlerësim në Shqipëri për miqësinë e Shqipërisë. Nga pikpamja politike, nga pikpamja e sigurisë, nga shumë pikpamja. Dhe që Shqipëria është një mik i veçantë i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Besoj se është rrugë me dy kahe dhe jo me një të tillë. Kështu që Shqipëria mirëpriti fondin në një mënyrë që besoj unë nuk ishte e dyzuar në vendet e tjera, nuk ishte e njëjtë në vendet e tjera. Kur i kisha thash njerëzve që nuk kisha shkuar ndonjëherë në Shqipëri dhe që nuk kisha takuar, që nuk e takova kryeministrin, mund të them që personat që punonin në fondin në Rusi nuk të takoheshin me Putinin dhe me Jelcin. Kjo ishte shumë e rëndësishme për fondin, sepse ne kishim këto marrëdhënie. Dhe këto marrëdhënie nuk ndodhen sepse doja unë të kisha këto marrëdhënie, por sepse politika donte të kishte këto marrëdhënie. Kështu që Shqipëria në një mënyrë ishte një tokë shumë pjellore për fondin. Ana tjetër është çfarë bëri fondi. Ne ju qasëm këtij misioni në një mënyrë shumë biznesi, antarët e fondit e morën përgjegjësinë e tyre me shumë rëndësi dhe në një farë mënyrë e përqafuan misionin, le themi. U munduam të punësojmë njerëz që ndanin vizionin tonë, shkon tek sistemi i vlerave, kthehemi te sistemi i vlerave përsëri. Kishim shumë pak ndryshime të personave, njerëzit ndenën dhe punuan me ne për 10 vjeçar në radhë. Kjo nuk ishte e njëjta gjë për çdo fond, nuk ndodhi kështu për çdo fond. Kështu që ne munduam të sigurojmë që fondi do të ishte i suksesshëm dhe qëndruam shumë të fokusuar, të përqendruar në misionin tonë. Kështu që nëse shihni suksesin, mund të themi që ishte rezultat i natyrës së Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe rezultat i mënyrës se si ne menaxhuam dhe drejtuam fondin. Asnjëra prej të tyre e vetme nuk do të ishte e mjaftueshme. Dhe faktikisht USAID i Shtetit Bashkuar të Amerikës ka përfunduar një studim se si fondet dhe fondacionet kanë performuar në kohë dhe besoj se edhe personat që kanë bërë analizën ishin të befasuar se sa me suksesin e fondit dhe fondacionet në Shqipëri dhe kanë qenë. Duke patur parasysh zhvillimin e Shqipërisë në përgjithësi. Nëse të kishe mundësinë të rikthesh edhe një herë nisjes së ristartimit të fondit 20 vjet më pas, do të bëjë ndonjë gjë ndryshe apo e konsideroni veten me fat që qelluat më të suksesshmit në Europën lindore? Jam i sigurt që nëse mendon jetën tënde dhe gjithë gjërat që ju kanë ndodhur ju, kupton që nëse heq një domino nga i gjithë rendi, çdo gjë mund të ndryshojë. Kështu që nuk ka shumë gjëra që do të ndryshoja, me thënë të drejtën. Por nëse më kërkoni të përqendrohem në një gjë, mbase do t'i isha kthyer menaxhimit vendor më parë në fillim të jetës së fondit, pak a shumë të gjithë fondet e sipërmarrjes kishin drejtues amerikan, sepse aftësitë nuk ishin në Shqipëri dhe në shumë vende që të normalisht drejtonin një fond si Ioni. Dhe të njëjtën gjë bëm dhe ne. Por besoj se një nga gjërat që kam mësuar me kalimin e kohës është që ne kishim formuar njerëz këtu që ishin shumë të lidhur me bazën dhe nëse do ndryshoja një gjë, mbase do t'ja kisha kaluar drejtimin vendasve shumë më parë dhe mbase të kishim patur edhe më tepër sukses se sa tani. Kështu që mbase është i vetmi ndryshim që do kisha bërë. Ju keni përmendur se një nga veçoritë e punës së fondit në Shqipëri bashkëpunimi me qeverinë. Por rasti ju është që keni të bashkëpunim
me opozitën. Dhe ndërtimi i mirë besimit kërkon të japësh dhe të marrësh në një farë mënyrë. Cili ka qenë çelësi që ka bërë të mundur që ju të punoni edhe me qeverinë dhe me opozitën në një shoqëri që është në pikpamje politike ekstremisht e polarizuar? Atëherë, vendimi i parë që duhet të merrnim ishte që ne ishim mbi politikën, që interesi ynë ishte vetëm përmirësimi i jetës së shqiptarëve. Dhe që ne duhet të komunikonim këtë mesazh shumë qartë dhe gjithmonë në mënyrë që njerëzit ta kuptonin diçka të tillë. Pjesa e dytë ishte në anglisht për shembull ne themi duhet të bësh atë që thua dhe jo vetëm të flasësh. Kjo thotë që në qoftë se je i sigurt që je mbi politikën, atëherë do të duhet të përpiqesh vazhdimisht, jo vetëm të takohesh me personat që janë në mazhorancë, por edhe me opozitën. Gjatë javës time këtu, unë kam kaluar kohë me kryeministrin, kam kaluar kohë me presidentin Meta. Gjithashtu, kam takuar zotin Basha dhe kam ngrënë mëngjes me ish presidentin. Kështu që duhet të bësh ato që thua, duhet të jesh i kujdesshëm. Dhe që në udhëtimin tim të parë, në atë kohë presidenti ishte zoti Berisha, shkova u takova me personat në Partinë Socialiste që ishin të përfshirë në ekonomi. Kështu që nga hera e parë që unë kam marrë në Shqipëri deri në këtë javë ka qenë e qëndrueshme në këtë pikpamje. Dhe besoj se nëse je i qëndrueshëm në këtë mënyrë, njerëzit besojnë që ajo që thua është e vërtetë. Dhe kështu që personat që janë në qeveri e respektojnë këtë. Dhe personat që nuk janë në qeveri, që janë në opozitë, nuk duan të përdorin atë që bëjmë ne si armë politike në një mënyrë ose një tjetër, sepse ata e shohin që ajo që po bëjmë ne është në interes të vendit në përgjithësi. Kështu që patjetër që duhet të jesh i kujdesshëm dhe duhet të shoh dhe që veprimet tua të jenë të barabarta me fjalët e tua. Ka një perceptim të përgjithshëm, ndoshta ky është realiteti që politikanë mendojnë në terma 4 vjeçar dhe jo në terma më afatgjatë që nuk përkojnë me ciklin zgjedhor. Nga ajo që po thoni duket sikur ka qenë një vallëzim pas një problem mes jush dhe elitës politike, po pyetja ime është, a ka ndonjë rast kur ju i keni thënë qeverisë, jo, nuk mund ta bëjmë këtë, jo, nuk mund ta financojmë këtë projekt? Atëherë, me të vërtet mund të jetë vallëzim, por nuk është i thjeshtë si vallëzim. Dhe keni të drejtë. Nëse mendoni në terma matematik, ju mbase keni diskutuar çfarë është një diagram Venn me dy rrafë dhe aty ku ato mbivendosen dhe patjetër që ka një mbivendosje me atë që po bëjmë ne dhe atë që po bën një qeveri, nuk është një mbivendosje e plotë. Dhe patjetër politikanët në natyrë mendojnë për zgjedhjet e ardhshme, mendojnë në periudha afat-shkurtra relativisht dhe patjetër nuk duan që të kenë dhimbje afat-shkurtra për të patur përfitime afatgjata, por ne jemi këtu për gjithmonë, kështu që ne mendojmë në periudha të ndryshme. Dhe ka raste kur ne do t'i themi personave, qofshin këta persona që duan para për projektin ose qeveria që është interesuar në një gjë ose një tjetër, dhe duhet të jemi të qartë me ta. Dhe të themi që këto janë përparësitë tona, këto janë fushat ku ne mund të bashkëpunojmë, këto janë gjërat që janë jashtë fushave veprimit tonë, ose gjëra që nuk i bëjmë dot. Dhe sa më të qartë jemi me këtë, dhe sa më të shpejt të jemi me këtë, aq më e thjeshtë është. Një gjë që kam kuptuar në biznes për një kohë të gjatë është që nëse duhet të thuash jo, atëherë thuaj shpejt. Është shumë më e vështirë kur pret për një periudhë gjatë. Kështu që në marrëveshjet e mia me qeverinë jam munduar të jem shumë i qartë se çfarë mund të bëjmë, çfarë nuk mund të bënim që të kuptonin, a i pëlqente vendimi gjithmonë? Jo, patjetër që jo.
ata duan që ne të shmezojmë gjithë parat nesër. Por pasi e kuptojnë se ku dhe si vepronim ne, ata gjithashtu shihnin fushat ku mund të bashkëpunonim dhe kuptuam që kishte raste që nuk arrim të bashkëpunonim. Patjetër është një vallëzim, por jo i thjeshtë, siç thash. Një nga qëllimet kryesore të ardhjes së fondit në Shqipëri, që është vende si qëllim kryesor, ka qenë për demonstruar që mund të bësh biznes në Shqipëri në mënyrë legjitime, mund të nxjerrësh fitime dhe mund të investosh në këtë vend. Por nga pikpamja e investimeve, çfarë shohim ne, nuk duket që vendi po ecën mirë me investimet e huaja direkte. Çfarë nuk shkon sipas jush? E para është që fondi në vetvete pati mundësi të tërhiqte investimet huaja direkte, $300 million. E drejtë. Pra, në qofë se shihni aeroportin, në qofë se shihni projekte që kemi bërë ne ku pjesëmarrja jonë ka sjell $100 miliona kapital. Kështu që kemi patër sukses në këtë pikpamje. Por në qofë se bëjmë një hap prapa dhe shohim investimet e huaja direkte në përgjithësi, vendet në një farë mënyre po konkurrojnë për kapital. Shqipëria duhet të konkurrojë me vendet në rajon, me vende edhe jashtë rajonet, të gjithë po konkurrojnë për investime dhe për kapital. Ashtu si edhe bizneset konkurrojnë me njëri tjetrin çdo ditë. Dhe besoj se qeverit nuk e kanë kuptuar shpejt mënyrën e kësaj konkurrence. Kështu që nëse Shqipëria do të tërheqë më shumë investimet huaja direkte, duhet të konkurrojë me Malezi, duhet të konkurrojë me Greqinë, duhet të konkurrojë me Serbinë, me jo vetëm vendet e rajonet, por edhe me vendet e tjera. Kështu që duhet të bëj pak nga ajo që bëjmë ne, që është të analizojmë mjedisin, të shohim modelet që kanë funksionuar, të shohim programet që kanë qenë të suksesshme në tërheqjen e investimeve, krijimin e një mjedisi që i mirëpret ta persona dhe që është i kujdesshëm, dhe ta zbatojmë këtë model. Nëse Shqipëria e bën këtë, besoj unë, ka mundësi të konkurojë, ashtu si edhe të tjerët ose edhe më mirë, por ama duhet të konkurojë parat, nuk rrjedhin vetë. Jo vetëm në Shqipëri, po kudo tjetër, pa këto përpjekje. Jetojmë në një botë shumë konkurrente për kapital dhe kjo përfshin investimet huaja direkte dhe qeverinë. Me dy fjalë që të vinë investitorët e huaj duan një mjedis miqësor dhe incentiva. Do të thotë taksa më të ulta apo jo vetëm kjo? Ka nevojë që të keni një paket gjithëpërfshirëse gjërash që tërheqin bizneset që të vinë dhe i mbështesin ato kur janë këtu. Dhe këto janë incentiva dhe shtysa financiare, është edukimi dhe arsimimi i njerëzve, është burokracia e pakët dhe që gjërat të jenë më të thjeshta. Pra të gjitha këto gjëra duhet me të vërtet një qasje gjithëpërfshirëse, nuk është qasje tatimore vetëm, nuk është qasje e pronës të paluajtshme. Qeveria për shembull do të krijojë një task force që mbase ka persona nga ministri të ndryshme, nga shumë ministri, që duhet të mblidhen, të shohin çfarë po bëjnë vendet e tjerat, mund të masni se çfarë funksionon e çfarë nuk funksionon. Të dhënat janë të disponueshme, nuk është diçka që duhet ta shpresoni. Duhet parë të dhënat, duhet zhvilluar një program që ka kuptim dhe duhet zbatuar këtë program. Fondi ka ardhur në Shqipëri me një kapital për $30 milion dhe në 20 vjetorin ka pasur vlerën $245 milion, që do të thotë që ka ecur mjaft mirë. Pyetja ime është, nëse një investitor amerikan i thotë, Michael, mund të investoj parat në Shqipëri? Cila do ishte përgjigjja juaj? Një investitor amerikan mund të investojë në Shqipëri. Dhe si me çdo investim kudo tjetër, investitorët duhet të jenë të zgjuar dhe duhet të bëjnë detyrat e shtëpisë, duhet të bëjnë punën e tyre. Shqipëria nuk është Shtetet e Bashkuara. Patjetër që ka mundësi që nuk ekzistojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe sfida që nuk ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është në vend në zhvillim akoma. Shqipëria ka
particular issues. Çështjet e veta të veçanta dhe biznesmenët që vinë këtu duhet t'i kuptojnë këta. Business people. Por a duhet supermarketet amerikanë duhet të vinë investojnë në Shqipëri? Patjetër. We had no magic. Ne nuk ishim magjik, nuk kishim diçka të veçantë. Ne punuam. We didn't do anything that Ne nuk bëm asgjë që të tjerët nuk e bënin dot. Në vitin 2016, fjala e vitit në botën anglishfolse ishte post-truth. Në vitin 2016-2017 në Shqipëri, fjala më e përmendur ka qenë reforma në drejtësi. Mi po, duket që fondi, edhe me shifrat që përmendën, ka operuar në Shqipëri dhe nuk e ka penguar sistemi i drejtësisë. Është ky një perceptim korrekt? Actually, it's not so correct. Faktikisht nuk është dashje drejtë. Everything interacts. Çdo with gjë systems, ndërvepron me judicial systems. sistemet, me gjyqësorin gjithashtu. I think actually Besoj se fondi ishte faktikisht institucioni i parë që through bankruptcy. pati një kompani, një shoqëri që doli në faliment. Without bankruptcy, Dhe siç e dini, pa falimentin, gjërat janë të pasgjidhura asnjëherë, nuk zgjidhen asnjëherë dhe mund të ngrenë pretendime për tokën, për bankruptcy law is a crucial borxhet e tjerë. Dhe ligji për falimentin është një pjesë e rëndësishme që i mundson bizneset të funksionojnë. Dhe fondi ishte entiteti i parë që pati një shoqëri që doli në faliment. Dhe gjyqësori nuk dinte se ta bënte këtë. Dhe në një farë mënyrë e ndihmuam gjyqësorin që ta realizonte. Kështu që a kemi patur ndërveprime ta? Po, patjetër. Në një mënyrë të konsiderueshme, jo. but on the commercial Por nga pikpamja ekonomike dhe tregtare, po, patjetër. Ju përmendët falimentimin, po ka qenë një qasje e kapitalizmit shqiptar që është menduar si një kapitalizëm pa falimentim. Dhe kjo që përmendët në një farë mënyrë është mjaft interesante. Zoti Granoff, ju i njihni liderët shqiptar që nga vitet 90 dhe i takonit ato në mënyrë të rregullt. Në një farë mënyrë është një dhuratë që ke lider të fortë dhe që marrin vendime të forta, por në anën tjetër liderët e fortë nuk janë kompatibël me institucionet. Madje janë pengesë për të krijuar institucione të forta. Duket ndonjëherë që duke bërë marrëveshje direkt me liderët në një farë mënyrë, në mënyrë indirekte, dëmtohet themi ai mesazhi që nuk janë liderët, po liderët shkojnë e vinë, institucionet duhet forcohen. we have tried really hard Ne jemi munduar me të vërtetë shumë në shumë nga gjërat që kemi to bërë build institutions. të krijojmë Because institucione, we understood sepse ne kuptuam, siç e kuptoni dhe ju, important it is se sa e rëndësishme është to build institutional systems të krijojmë sisteme institucionale that will last long që after do të any zgjasin leader is in power. pas largimit të çdo lideri. Started the bank. Kështu që kur hapëm bankën, We actually helped the Bank of Albania faktikisht e ndihmuam Bankën e Shqipërisë të krijojë disa kritere dhe një kuadër rregullator që nuk ekzistonte në sektorin bankar më parë. because we understood Sepse ne e kuptuam that the ultimate success që of the bank suksesi i sektorit bankar nuk do të vare nga një governator i Bankës Shqipërisë apo nga një ministër financave, por do vare nga një institucion dhe nga një kuadër institucional. that we invest Kështu që në shumë nga bizneset ku kemi investuar, jemi munduar dhe kemi arritur të krijojmë kuadrin institucional që merret me këtë biznes sepse e kuptojmë se sa e rëndësishme institucioni është. Dhe krijimi i institucioneve në të gjitha rastet is important, është i rëndësishëm dhe is a weakness of është developing. gjithashtu një dobësi e vendeve në zhvillim. Kjo është e vërtetë në Shqipëri, është e vërtetë në gjithë botën. It's hard to build institutions Është e vështirë të ngrihen institucione and it takes a tremendous dhe amount of effort. You have duhet to be një tenacious about përpjekje it. shumë të madhe, duhet të jesh i këmbgulës për këtë. Ndonjëherë vendimi nuk është ai që do ti, por duhet ta pranosh dhe duhet të merresh me të sepse është në interesin e madh të institucionit dhe shoqërisë.
Kështu që a është reforma e gjyqësorit për zhvillimin e demokracisë në Shqipëri? Patjetër që po. Dhe zhvillimi i të gjitha këtyre institucioneve demokratike, qofshin këto institucione politike apo institucione që merren me çështje ekonomike ose financiare, janë thelbësore dhe janë fusha ku çdo qeveri duhet bëj kujdes dhe patjetër një fushë ku unë mundohem të për të cilat unë mundohem të flas në diskutimet që kam me liderët. Patjetër unë kam diskutuar me ambasadorën amerikan dhe Shtetet Bashkuara kanë qenë goxha aktive në këtë fushë në përgjithësi, është diçka që ju e dini shumë mirë. Ambasadori amerikan flet për këtë shumë dhe kur fola me të, kur diskutuam me këtë, diskutuam edhe për këtë. Granoff ju përmendët sistemin bankar. Sistemi bankar është duket i shtrirë në mënyrë kapilare në gjithë Shqipërinë, ka shumë banka, duket i mirë kapitalizuar. Pyetja ime naive është pse nuk japin kredi? So I think banks are making loans. Bankat faktikisht po japin kredi. If you look at the overall level of credit, Nëse shohim nivelin e kreditdhënies në të gjitha vendet, të përgjithshëm është një funksion the policy position of banks, i pikpamjes politike, të politikave të bankave dhe gjithashtu të kredimarrësve. A keni kredimarrës të kualifikuar që vinë dhe duan të marrin para me kredi? I think that the Besoj banking se sektori bankar në Shqipëri quite developed. është goxha i zhvilluar, keni të drejtë, sipas çdo mati është i zhvilluar, That probably the business sector por besoj se sektori i biznesit po mëson akoma how to use se si të përdor kredin in an appropriate way. në një mënyrë të përshtatshme për të zhvilluar biznesin e tyre. Ekonomia është e re në disa mënyra. Mos harroni që në momentin kur ne filluam dhe hapëm bankën tonë, shakaja ishte që bankat pretendonin se jepnin hua dhe kredimarrësit pretendonin se po ripaguanin huan. Është proces pra që njerëzit të kuptojnë se si funksionon banka, edhe bankat është e vështirë që të kenë profesionistë që kuptojnë gjërat. Besoj se kemi bërë progres, a kemi arritur aty ku duhet? Patjetër që jo. Besoj se kemi rrugë për të bërë edhe në këtë rast. Por besoj se kemi ecur goxha. Mos ka bëj Shqipëria është i vetmi vend që nuk ka bursë. Ka të bëjë me nivelin e besimit? No, not at all. As pak. And I'll actually tell you that Dhe I think mund t'ju that them që thinking about të mendosh a stock market për një treg definition aksionesh having a private sector economy është si përkufizimi i një sektori privat, është të mendosh që vetëm sepse ke zgjedhje ke një demokraci funksionale dhe një nga gjërat që kemi parë në botë është që mund të kesh zgjedhje, it doesn't mean that you por nuk do thotë që ke një demokraci funksionale. have a functioning democracy. Të kesh një demokraci funksionale, You need democratic patjetër ke nevojë për so that institucione the demokratike, elections are legitimate and kështu që zgjedhjet të jenë legjitime dhe që të kenë kuptim. I don't think that we've been asked about this Na for a long time. kjo pyetje na është bërë shumë shpesh faktikisht. Unë me të vërtetë nuk them që një treg aksionesh në Shqipëri ka shumë rëndësi. Ajo që ka rëndësi Companies që get access to a capital. kanë shoqëritë akses në kapital që të rriten dhe të zhvillohen? Entrepreneurs build their business. A mund të sipërmarrësit të ngrenë biznesin e tyre? A mund të tregtojnë ndërkombëtarisht? A mund të tërheqin dhe të formojnë punonjës që mund të bëjnë punën për 10 vite të ardhshme? Këto janë pyetjet kyçe. If 10 years from now, Nëse mbas 10 vitesh those things are done, këto gjëra janë të bëra and if Albania doesn't dhe nëse Shqipëria nuk ka një treg aksionesh në atë moment, një bursë, nuk besoj se ka rëndësi, po edhe nëse e ka bursën, atëherë prapë mirë. of having a stock Por ama rreziku që të kesh with an një immature bursë economy me një ekonomi të pamaturuar është që bursa do të sets you back a long way. do të ketë probleme dhe njerëzit humbin shumë. Në qoftë se ke zgjedhje pa institucion demokratike, nuk e çon demokracinë para, por e çon atë mbrapa dhe kështu e shoh dhe bursën. Jemi në minutët e fundit, unë kam disa pyetje që në fakt do doja t'i konsumonim për shkak se është natyrë shumë e veçantë. Më ka qelluar që të intervistoj kryesisht politikan, po jo njëri të pasur, do të thënë
duket një lloj paradoksi se politikanët janë të pasur, po flasim kuptimin e çfarë deklarojnë. A e konsideroni ju veten një milioner? So I've been lucky in my life Kam pasur fat në jetën time to try to put myself and my family in a dhe position e where kam I would vënë have veten time financial dhe freedom. familjen time në një pozicion ku kam patur liri financiare. And having financial freedom Edhe pasja e lirisë financiare enabled me to make më ka choices dhënë mundësinë që të bëj like being zgjedhje. a volunteer here. Si për shembull të jem in punëtar këtu në Shqipëri, të punoj punëtarisht So në I've been Shqipëri. very fortunate Kështu që kam in pasur that shumë way fat në to be able to këtë pikpamje dhe kam patur mundësi që të kem këtë liri financiare. Japonezët thonë që fati është skill, është mjeshtri. Çfarë mjeshtrish posedoni që ju kanë bërë juve me fat, apo që ju kanë ndihmuar të ndodheni në vendin e duhur, në kohën e duhur, rrethan që për tjerët nuk ka qenë kaq e qartë? I think that maybe it was Einstein Besoj who se said ishte Einsteini që that, ta things were 1% gjërat inspiration janë 1% and frymëzim dhe 99% 99% djersë. Most of success, I think, Shumë depends on shumë pjesë e suksesit varen nga puna dhe nga puna e fuqishme dhe të punosh me shumë se të tjerët, të kesh shumë këmbgulje, mos dorëzohesh kur njerëzit e tjerë dorëzohen. It's not Kam një problem. necessarily about being so much Nuk smarter lidhet than shumë the me next guy. të qenurit shumë inteligjencë tjetri. Unë nuk jam artist që kam krijuar diçka që askush tjetër nuk e krijon dot. So have I worked at it hard? A Yeah, I kam think I've punuar? worked at it Po, hard. besoj se kam punuar I goxha, don't give up, nuk dorëzohem. and I don't give up in Albania. E and nuk I don't dorëzohem give në up Shqipëri dhe anywhere nuk else. dorëzohem askund Ka tjetër. një problem I only have me working hard, me të punosh fort. Do të thënë, nga historia njerëzore, njerëz që kanë punuar më shumë janë skleverit, pastaj bujkrobërit, pastaj punëtorët, po nuk u bën milioner. So you're right. You have to work smart. duhet të punosh edhe në mënyrë inteligjente. You're right. And Keni shumë të drejtë në këtë and pjesë. and you have to work smart. Dhe duhet të punosh me inteligjencë, duhet të japësh përparësi gjërave të duhura, duhet të përqendrohesh dhe duhet mendosh se çfarë do të ndryshojë gjërat dhe çfarë nuk do të ndryshojë gjërat. Anybody, I think, who Dhe is patjetër successful, mendoj që whether çdo it's in person që business, është i suksesshëm in në government, biznes, në qeveri, in the media, në media, has to work smart. duhet të punojë me mençuri. Keni të Fituesi i drejtë. çmimit Dhe Nobel për ekonomi Nobel Prize. këtë vit, Richard year. Taylor, i pyetur se si do t'i shpenzojë $1 milion që shoqërohen me çmimin, ai tha se ka 72 plane për t'i shpenzuar në mënyrën më të papërgjegjshme të mundshme. I read this quote. Këtë citim, e kam lexuar këtë citim faktikisht. Of course, Professor Taylor has the Patjetër freedom që profesor Taylor spend the ka Nobel mundësinë Prize të money shpenzojë paratë e çmimit Nobel because as në a mënyrë të tenured papërgjegjshme professor, sepse si profesor the rest of his compensation pjesa he can spend responsibly. mund të shpenzojë pjesën tjetër But të what's pagës së tij në interesting mënyrë të about përgjegjshme. Professor Por ajo që është e rëndësishme për profesor Taylorin Is that he won the Nobel është që ai e Prize fitoi çmimin Nobel by looking duke at the nature of studiuar human decision-making, natyrën e vendimarrjes almost njerëzore. the irrational Irrational. way Atë that we pjesën make decisions. jo racionale me të cilën ne marrim vendime. And as you know, this Edhe siç e djeni, change in how people view këto ndryshime economics se si njerëzit shift in shohin how ekonominë ka sjellë shumë ndryshim se si njerëzit i shohin dhe I gjëra të tjera. actually gave to our Dhe investors faktikisht unë i kam dhënë investitorëve tanë about this at një our last annual libër në lidhje me Because këtë one në of the takimin things that tonë I të think fundit, decision-makers sepse need to do besoj se një nga is gjërat look që at the way we vendimarrësit make decisions, duhet të bëjnë është shojmë se si understand the marrin biases vendimet, in our të own kuptojnë decisions. çfarë na drejton Our në këto decision-making, vendime. Vendimarrja if jonë, we're honest, is not nëse nearly as jemi të rational as we sinqert, nuk është as që racionale sa And mendojmë if ne. you don't understand Dhe that, nëse nuk e kupton diçka You don't të get the tillë, Nobel Prize. mistakes. Well, you won't win the Nobel nuk e Prize, fiton for çmimin sure, Nobel and you'll make dhe mistakes. patjetër do të bësh edhe gabime. Pyetja e fundit zë Granoff. Last question, Në Mr. intervistat që ju keni dhënë, keni folur për barazinë e mundësive, po jo barazinë e pasurisë. Pyetja ime është që a ka ndonjë recetë për të luftuar varfrinë dhe për të ngushtuar hendekun midis 1% dhe 99%? 99%. So, clearly,
Patjetër, problem problemi i pabarazisë greater is po getting bigger. zgjerohet dhe po zmadhohet This gjithmonë më problem shumë. threatens Ky problem all kërcënon countries and të all gjitha societies. vendet dhe të gjitha shoqëritë. And one way or another we have to Dhe në figure një out a mënyrë way ose në një to tjetër deal with it. duhet ta trajtojmë këtë problem. Certainly in my experience, and I think if you Në look përvojën at time, patjetër, dhe nëse shohim ekonominë në vende të tjera, provat sugjerojnë që ne duhet të gjejmë mënyra që t'u japim mundësi njerëzve, por jo që t'i japim para njerëzve. Rishpërndarja i bën të gjithë të varfër në fare. Duhet të gjejmë një mënyrë se si shoqëritë të zhvilluara për të siguruar jo rezultate barabarta, por mundësi të barabarta. Mbase kjo është sfida më e madhe e bretit të ardhshëm. Nëse nuk e zgjidhim këtë, nëse mendoni se do kemi probleme në qeveri dhe në ekonomi sot, prisin sa të vijë ardhmja. Qofse e zgjidhim këtë, besoj se do kemi bërë një hap shumë të mirë përpara, duke për të ndihmuar njerëzit të arrijnë potencialin e tyre. Proverb nga që ne vim nga një vend i zgjuar komunistët janë ata që nuk kanë asgjë dhe duan ta ndajnë me communists to say that Erdogan have nothing and want to share it with the world. Mr. Granoff, thank you for being here on Face to Face with me tonight. Thank you so much. I'm glad to join you. Bashkë të shikohemi deri në emisionin e ardhshëm. Natë të mirë.